ekskluzivisht për telespektatorët e ABC News. Dhurat 30 minuta për të gjitha telefonat celular dhe fiks të Shqipërisë dhe 100 minuta për të gjithë telefonat celular dhe fiks të Greqisë. Çdo muaj për 6 muaj. Oferta vlen me kusht një rimbushje çdo muaj. Blini tani një paket lidhje Frog dhe dërgo pa tarifë SMS 30 tek 13-12. Është e vlefshme për regjistrimet deri në 31 maj 2014. Këta janë fëmijët e emigrantëve shqiptarë që punojnë e jetojnë në qytetin e Korinthit në Greqi. Disa nga ata qindra fëmijë shqiptarë që jo vetëm e flasin gjuhën antare, por edhe mësojnë rregullat elementare të gramatikës, morfologjinë dhe sintaksën. Prindërit me njerëz që kanë shqiptarinë. Και επειδή η θεία μας διδάσκει εδώ. Και να πάω στην Αλβανία να μείνω. Να είναι αντί να αυτό, μόνο μου δεν σε πριν. Γιατί και είμαι πράγμα να σε πριν. Μείνω και τι. Τι με τσέρ, τι με την τρίτη θα μας δω. Σε γύρω σε πιτά. Μεσίμι γιούς αμτάρε είναι μιγρασιόν, έχει ντορμάρια μια αυτή βοσχύρ. Και τέρι με τανί, realizohet vetëm në sajtë të sakrificave vetmohuese të një grupi mësuesish dhe aktivistësh, të cilët emigruan dikur në Greqi në kërkim të një fati më të mirë dhe në përvite e shndruan në mision të jetës së tyre çështjen e mësimit të gjuhës antare për fëmijët e bashkëndetarëve që jetojnë në emigracion. Gjithë përpjekjet e tyre përputhen në synimin për të arritur një nivel sa më të lartë mësimdhënieje. Një mësimdhënie e cila zhvillohet në kushtet e mungesës së bazës materiale, por edhe teksteve mësimore. Mungesa e teksteve dhe bazës materiale e bën në mësimdhënien e vështirëson mësimdhënien e gjuhës shqipe. Çfarë nuk kuptoj me bazë materiale? Nuk kuptoj me kartelat e lojrave mësimore që ose me afishat për konkretizimin e mësimit, hartat fizike, gjeografike, librat e mësuesit. Aq më tepër edhe për tekstet vitet e tjera, janë bërë përpjekje dhe janë ndihmuar Ministri i Arsimit me tekste të cilat ose kanë ardhur me vonesë ose siç ndodhi këtë vit që dështoi tërësisht pajisja e fëmijëve e nxënësve me tekstet e dhura për mësimin e gjuhës shqipe. Do të përmendja mungesën e një programi unik që është më kryesorje për mësimdhënien e gjuhës shqipe, e cila vështirëson procesin e mësimdhënies. Dhe sigurimi i një programi të unik të caktuar për mësimdhënien e gjuhës shqipe këtu në Greqi, varet qoftë nga koha e shkurtër që kemi në dispozicion për mësimdhënien, do të kemi rreth 35 ditë në vit, sepse vetë mësimi organizohet në fundjavë të shtunë ose të dielë, sepse ato janë dhe ditët që ne në lejohet të japim mësim në shkollat publike ose në ndër tjera. Dhe ana tjetër e programit, që sigurimi i programit unik, është që të jetë në ngarkesa dhe përmbajtja të jetë në raport të drejtë ngarkesa dhe përmbajtja e këtij programi për mësimin plotësues. Flasim gjithnjë për mësim plotësues të gjuhës shqipe dhe jo për mësim të mirëfillt.
si kemi punuar ne, dhe si lidhje dhe si mësuese dhe në përgjithësi. Kemi bërë të mundur që t'i ndajmë, për shembull, unë do marr si shembull kursin e mësimit plotësues të gjuhës shqipe këtu në Korim. I kemi ndarë në tre grupe, në grupin e fillestarëve, në grupin e mesatarëve dhe në grupin e të përparuarve. Shoh tekstet, shoh fletoret, e kuptoj që këtu bëhet mësimi një lloj sikur thishin në shkollë publike në Shqipëri. Po. Me ato libra punojmë në këtë moment. Por fatkeqësisht edhe ato libra na mungojnë. Fatkeqësisht, pavarësisht se tani sot është 1 marsi, ne edhe akoma s'kemi marrë bazën materiale dhe librat. Nuk e dim, domethënë se kush e ka fajin, nuk na duket edhe aq e vështirë, sepse nuk vën një person atje në Ministrinë e Arsimit që të merret në mënyrë kategorike vetëm me këtë, domethënë të na dërgojnë librat në kohën e duhur. Ma mërmena se do duheshin të kishe edhe një loj programi të unifikuar. Sigurisht, si programi dhe libër i unifikuar, po të pak thënë këto që të mundemi të punojmë, dhe sa të bëhet një libër dhe një programi unifikuar për gjithë mësim dhenjë dhe mësuesit në këtu në Greqi, të pak thënë të punojmë me këto libra. Në përgjithësi, ja mësuese Juli dhe Entela, janë dy mësuese që s'kanë fare, asë libra, asë këtore e pune. Dhe punojnë një libër sa për mësuesen, ja mund t'ju thotë edhe Juli vetë, vetëm një libër sa për mësuesin që të bëj të zhvilloj orën e mësimit. Te klasat e para mungojnë fletoret e punës, që më thënë punohet vetëm me libër, me këta fëmijë është shumë e rëndësishme kemi fletoren e modeluar, ku punohet të ushtroj fëmija dorën. Do thëmë sa kuptoj që të bëjnë loj paralelizme me komisarin e dritës, zhvilluar 60 vjetë më vonë, kushet tu janë fantastike, drita është neon, ambienti i shkëlqyer, por ju mungojnë mjetet. Baza materiale. Por ju mungon një libër. Po. Dhe ju programin tuaj mësimor e bëni... Ne programin e kemi në bazë të Ministrisë të Arsimit të Shqipërisë dhe Kosovës, ne si mësuese të gjitha atë program ndjekim, përpiqemi te fëmijët ta japim sa më të koncentruar këtë, sepse fëmijët në Shqipëri bëjnë mësim nga e hëna deri të premten, kurse ne në këto 2 orë vetëm apo një të diel që vjen fëmia ato 2 orë, përpiqemi t'i japim sa më të koncentruar fëmijës me sa më shumë shembuj dhe kur nuk kemi dhe libra, unë për shembull si mësuese filloj dhe i shkruaj të gjitha në dras, por a harrin dot fëmia në këto 2 orë ta marri të gjithë atë koncentrim, atë një javë që ai merr në Shqipëri, ky fëmijë këtu në 2 orë. Fletore. Rota më rrotë fort. Graf. Dhe libri do më ndihmonte pa mas, megjithatë ne jemi stërvitur, jemi sprovuar, përsëri punën e bëjmë. Fëmijët nuk i lëm pa mësim. Fëmijët nuk i lëm pa mësim, qoftë me fotokopje, qoftë dhe ajo që ju thash më parë në fletoren e klasës, fëmijët çdo gjë e shkruan nga drasa në fletore. Por përsëri libri duhet. Libri duhet për mua si mësuese, duhet për fëmijën, duhet edhe për prindin që të ndihmojë këtë fëmijë në shtëpi, sepse siç e thash dhe më përpara, 2 orë nuk arrin. Duhet edhe prindi të na ndihmojë, por nëse nuk ka libër si do ndihmoj? Si do ta drejtoj unë prindin të ndihmoj fëmijën në shtëpi nëse nuk kam libër? Ose si do ndihmohet fëmia pa pasur fletoren e punës, qoftë ky i klasës së parë, kur fëmia i klasës së parë me shkollën e grekut shikon një alfabet cirilik dhe në gjuhën shqipe shikon një alfabet latin? Duhet patjetër që ai të ketë fletoren e punës dhe prindi ta ndihmoj për këtë gjë. Kështu që baza materiale është një nga gjërat më kryesore në këto momente që dhe që na mungon, e kemi ngritur zërin, i kërkojmë, presim. Ne ka vite, do të thonë vit pak të këto 4-5 vjet të fundit, unë pak në di këtë gjë që gjithë ata që merren me mësimin e gjuhës, vazhdimi kërkojnë gjithë gjë dhe vazhdimi që gjë nuk u përcaktuar. Njëti problem. Si vjet më keq se asnjëherë tjetër, domethënë të futesh u fut marsi të mos kemi libra, shumë problem. Në shkollën tonë jo vetëm që nuk bëhet mësim, jo vetëm që bëjmë mësimin siç tha mësuesja Juli, domethënë që nuk i lëm fëmijët pa mësim, po ka rezultate të jashtëzakonshme pasi vit çdo vit më shumë nxënës vijnë këtu. Domethënë prindrit i tregojnë njëri tjetrit për ekzistencën e kësaj shkolle dhe si vjet kemi pothuajse 120 nxënës. 4 klasa të para. Janë klasa e parë. Po, pjesa më e madhe janë klasa e parë. Qoftë do kisha një fëmijë do mendoja, do ta mësoj gjuhën shqipe. A do ta ket këtë si armë për të punësuar në Shqipëri, për të institucionalizuar njohuritë e tij, për të marr kjo do një certifikim. Dhe mungesa e certifikimit do të jetë aq e vonuar, do të jetë shumë kohë më e vonuar se sa bërja programit dhe tekstit. Pra sot është koha që të mos vonohet më me programin dhe me tekstin.
do ishte një kundërpërgjigje, që programi ekziston, sepse ka Kosova dhe ka, si thuash, edhe Shqipëria të njëjtin program e kanë dakord për të njëjtin program. Atëherë, me që ekziston programi, duhet bërë teksti. Nuk hym në mendimet e specialistëve që është programi ai përshtatshëm apo jo, sepse programi është i mjaftueshëm. Pastaj i përshtatshëm bëhet gjatë punës. Mund bëhen ndryshime, mund bëhen për moshën e fillimit të gjuhës shqipe për të lexim shkrimit, se gjuha shqipe e folur duhet filluar sa lind fëmia. Kjo nuk ka dyshim, që një familje që nuk i flet shqip që sa lind fëmia, do të sa filloi të flas, a nuk është e interesuar ose dhe po tjetër e interesuar më vonë i ka bërë dëmin. Duhet i flas shqip gjithkohon. Fëmia kur të vëjë në kursin e gjuhës shqipe, në mësimin plotësues të gjuhës shqipe, duhet të di të flas shqip. Ekskluzivisht për telespektatorët e ABC News, dhurat 30 minuta për të gjitha telefonat celular dhe fix të Shqipërisë dhe 100 minuta për të gjithë telefonat celular dhe fix të Greqisë. Çdo muaj, për 6 muaj. Oferta vlen me kusht një rimbushje çdo muaj. Blini tani një paket lidhje Frog dhe dërgo pa tarif SMS 30 tek 1312. Është e vlefshme për regjistrime deri në 31 maj 2014. Ekskluzivisht për telespektatorët e ABC News, dhurat 30 minuta për të gjitha telefonat celular dhe fix të Shqipërisë dhe 100 minuta për të gjithë telefonat celular dhe fix të Greqisë. Çdo muaj, për 6 muaj. Oferta vlen me kusht një rimbushje çdo muaj. Blini tani një paket lidhje Frog dhe dërgo pa tarif SMS 30 tek 1312. Është e vlefshme për regjistrime deri në 31 maj 2014. Tani kur themi adheu, themi shtëpia, themi gjaku, flamuri, të gjitha duam t'i brumosim fëmijët që këto janë gati jetësore. Pra që ata të mos kenë frikë të thonë që jam shqiptar për të ndjehen mirë, duke i pajisur me njohuritë të duhura. Pra në qofë, unë nuk dua që nxënësi im të dalë në rrugë dhe të thotë unë jam albanos edhe të krijoj ndoshta incidente apo me ato idetë nacionaliste, por unë dua që ai të bindet se të qenit shqiptar është në të njëjtin nivel si të qenit grek apo italian apo gjerman. Pra t'i japim mësime jo për të ndikuar tek ta fëmijë atë nacionalizmin në thonjza, po për t'i thënë se shqiptarët janë në të njëjtin nivel me çdo qytetar të botës, pavarësisht se politikisht shumë kush mund t'i quaj të botës së tretë, por
emigrantët shqiptar, populli shqiptar, historikisht njihet si popull paqëdashës, njerëz punëtor. Ne shikojmë kudo që kanë shkuar, na kanë zbardhur faqen, si të themi, me punën që kanë bërë. Unë kam studentët gra, domthonjë që janë të moshave të mëdha, vinë mësojnë anglisht shumë më mirë gratë të moshave 50-60 vjeçë sesa të rinj. Pra e kanë fjalën që dua tek këta fëmijë të edukoj, atë të forcoj besimin tek vetja. Se janë shqiptar, janë qytetar me të gjitha të drejta të barabarta si një amerikan, si një italian. Për asgjë të keqe, me prapasken, me për nacionalizëm apo ndonjë gjë tjetër. E përmes gjuhës fëmia identifikohet. E përmes gjuhës ndërtojmë urë, marrëdhënies me atdheun. Si fëmia do të shkojë nesër në Shqipëri? Si do ketë dëshirë nëse ai nuk e ndjen veten, domethënë si në shtëpinë e tij, të mundet të komunikojë me gjyshen, me të afërmit e tij? Apo jo? Unë mendoj dhe më thënë që gjua është mjeti kryesor që fëmijët të ruajnë dhe identitetin, të ruajnë edhe marrëdhënjet me atdheun. Atdheu i pari apo i dytë është për secilin çështje personale. Po të paktën të kenë dëshirën që të kthehen mbrapsht, se të shkojnë paktën një herë në vit, shikojnë të afërmit e tyre, sepse di plot raste që më thotë kanë fëmijë 20 vjeç dhe s'ka ardhur kurrë në Shqipëri. Kjo është dramatike. Mos ke shkuar fëmia kur tek gjyshi dhe gjyshja. Fëmia arsye besa nuk komunikon dot, prandaj. Ajo, prandaj po them. Mbështetur këtë që thot mësuesja Mira është një gjë tjetër. Fëmijët këtu vërtet janë të lindur në Athinë, por prindrit e tyre janë nga krahina të ndryshme të Shqipërisë. Dhe për mendimin tim është një unifikim i komunitetit shqiptar. Dhe këta fëmijë kanë baza shumë të forta, jo vetëm të gjuhës, po dhe të komplet kulturës shqiptare. Sepse ne nuk është se bëjmë vetëm gjuhën, në ato festa që ne kemi bërë deri tani, për shembull një gjë e thjeshtë, kemi bërë kuzhinën shqiptare. Dhe fëmia shikon që gjyshja ime e ka bërë kështu, ua, ja të shikoj dhe një gjell tjetër nga gjitonja ime, e cila njëra është nga veriu, tjetra nga jugu. E përpiqemi, do me thënë që fëmijët të mësojnë dhe gjuhën letrare shqiptare, sepse ka dhe fëmijë që vërtet din të flasin shqip, po flasin me dialekt. Dhe në qofse fëmija tjetër dëgjon një dialekt tjetër, do thotë, çfarë gjuhë flet ky? Duhet që fëmija të kuptojë që të gjitha dialektet, të gjitha së bashku krijojnë gjuhën letrare shqiptare. Dhe për mendimin tim është gjë e mirë që dhe vetë fëmijët të njohin njëri tjetrin, të hyjnë në komunitetin shqiptar. Sepse si që thash dhe më parë, komuniteti shqiptar është një nga komunitetet më të mëdha këtu. Dhe besoj se këta janë e ardhmja tonë. Dhe për të mirën e tyre dhe për të mirën e të gjithë neve. Kjo është arsye, ja, që si tha Juli, dhe më thënë që fëmijët ta ndjejnë në ngrohtësinë nga shkolla jonë, të mos shikojnë se është thjesht një gjuhë e dytë që po mësojnë, por është gjuha e nënës, ose e babait, dhe më thënë gjuha e të ardhmë, e para ardhëve të tyre. Bëjmë aktivitete të ndryshme që fëmijët të ndjejnë ngrohtësinë, të afrohen më shumë dhe të unifikohen në komunitetin shqiptar. Ruajtja dhe zhvillimi i identitetit kombëtar nuk është vetëm një kërkesë që buron në imperativa patriotik, por është edhe një aksion pedagogjike. Nxënësit, të cilët vijnë nga një vend tjetër dhe janë të ndërgjeshëm për identitetin e tyre kombëtar, shfaqen më të çlirshëm, më të komunikueshëm dhe madje kanë përparim më të mirë në të gjitha lëndët, por edhe në gjuhët e tjera. Petros Haravicidis është mësues në shkollën publike 132 të Athinës, ku për disa vite u zbatua një program i mësimit të gjuhës amtare për fëmijët shqiptar. Zoti Haravicidis përmblodhi në një libër përvojën e tij nga këto mësime, duke përfshirë edhe pjesë nga hartimet që bën nxënësit shqiptar pasi ata ishin kthyer nga pushimet në Athe. Από τις καταθέσεις των παιδιών, από αυτά που μας λένε τα παιδιά όταν πάνε κυρίως στην πατρίδα τους, αλλά και από τους ίδιους τους γονείς, βλέπουμε ότι τα παιδιά... Nga σα μου καν θέν βέτ νζάνσιτ, πορ έδε πρίντριτ, πάσι κθέν γα αδέου ητύρε, κονστατόιμ σε καν νιε περμυρσίμ σούν τε σπέτ. Τι λεζόι δισάν γα περσύπε τε νζάνσβε τε περμπλέδουρα νε λίπερ. Χάρη μια μαθήτριά μας. Ότι εγώ περιμένω πώς και πώς να πάω στην Αλβανία, στη γιαγιά και στον παππού μου. Ουν με ζητ πρέσ θα σκόει να Σιπρί, τε γιούσι, τε γιούσια. Ndjej mall për ta dhe për ta afër mi të mi. E ndjej veten time të lirë kur flas shqip. Vetes logjikes po e kanë sjellse me të shkollio, me ta biblia. Një zonë tjetër. Kur shkoj në Shqipëri ndihem shumë i gëzuar. Aty kam gjyshërit e mi, e dal çetitje me ta, më duan dhe i dua shumë. Më bëjnë shumë dhurata kushërinj dhe miqt e mi. Shqipëria dhe qyteti im më pëlqejnë shumë. Kaloj shumë mirë në vendin tim dhe me miqtë të afërmit e mi merrem vesh për bukurinë. Nuk kam asnjë vështirësi të komunikoj me ta. Me të gjithë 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 gjithë
Δηλαδή πολύ γρήγορα έρχεται μια θετική εμπειρία από τη χώρα καταγωγής, η οποία βέβαια δεν σχετίζεται μόνο με το απλό ότι εγώ μπορώ να μιλάω πλέον τη γλώσσα. Πρα, σουν σπέτ, βγαίνει μια προβόη πόζιτιβεν για βέντε οργίνας, εσύ λα σιγουρίς νουκλίδε με φάκτην εθίες σε αυτά μουν το φλάσιν γιούν αντάρε, πορ χρειόν εδε νη μαρδένε κομμουνικίμι τασμα, εδε με πρίντριτ, εδε με μίστ, εδε με βέντιν, δε ενδυμόν και τα ντουαν μη σουμ βέντιν ετύρε, δε κέμι τπέιμ τα νίδε με νη σπρέχε τα φμίδε και ον διέμ κρενάρ πρι δετιντέτιν τίμ δε αδέον τίμ, γε και ας εδε αιώ και πρέσι νέσι αρσιντάρ. Me thën, do duhet të forcojmë identitetin e nxënësve dhe ata fëmijë duhet të ndihen krenar për vendin e origjinës, si dhe të ndihen të konfirmuar brenda mjedisit të shkollës. Dhe shkolla ka obligimin që të përkujdeset për këtë. Dhe një nga veprimtaritë kryesore për të arritur kjo është mësimi i gjuhës amtare. Mia po të vazhdikes dashëriotë të cilës anaptisi që na gjeni afto, inë që didaskalia të mitrikës gjuhës. Kam 3 vjet si advisor. Është në klasë 3. Kudo në vend të botës që të isha do të qoja në shkollën Shqipe, kudo që të isha, jo vetëm në Greqi, po kudo që të isha. Do t'ja mësoja fëmijën shkollën Shqipe, sepse janë rizës, janë rajnjët e atyre, dhe që të flasim e gjyshrit e tyre, po është edhe prejardhe e atyre që vinë nga Shqipëria. Është prejardhe e fëmijëve. Unë gjithmonë ju kam folur Shqipë në Shqipëri, po më pëlqen të aktivizohen dhe në shkollën Shqipe që ndodhet në Afin. Që edhe për përshype tua për këtë shkollë? Jumë patë finë 3 vjetë që po, e si një. Përshypjet janë më të mira. Përshypjet më të mira që janë në këtë shkollë, shkolla me kushte moderne, shkolla shumë e mirë. Kam përshypjet më të mira për këtë shkollë. Viti i parë që po e sjellë, fëmija e ka mësuar vetë gjuhën Shqipe, i pëlqen që në moshë që në klasën e tretë në greqisht, filloi vetë po lexonte, njëri ja shpeguam shkronja, erdhëm këtu për të berë lotarin për në Amerikë, ishte qef, e regjistruat dhe tash shikojmë që po kalon mirë, ka klesa e parë, kalovi në klasën e tretë, tash se është po vazhdon shumë mirë. Po, dhe unë kam 2 fëmijë, kam 4 vjetë që vazhdoj të shkollë bashkë me fëmijët edhe unë që i si edhe i marë. Është një shkollë për kruja, si që shikoni dhe vetë me kushtet shumë të mira, jam shumë e kënaqur dhe me mësuesët. Dhe fëmija më ka ecur shumë mirë dhe ju uroj një gjatësi kësaj shkolle. Ekskluzivisht për telespektatorët e ABC News, dhurat 30 minuta për të gjitha telefonat celular dhe fix të Shqipëris dhe 100 minuta për të gjithë telefonat celular dhe fix të Greqis. Çdo muaj, për 6 muaj. Oferta vlen me kusht një rimbushje çdo muaj. Blini tani një paket lidhje Frog dhe dërgo pa tarif SMS 30 tek 1312. Është e vlefshme për regjistrime deri në 31 maj 2014. Ekskluzivisht për telespektatorët e ABC News, dhurat 30 minuta për të gjitha telefonat celular dhe fix të Shqipëris dhe 100 minuta për të gjithë telefonat celular dhe fix të Greqis. Çdo muaj, për 6 muaj. Oferta vlen me kusht një rimbushje çdo muaj. Blini tani një paket lidhje Frog dhe dërgo pa tarif SMS 30 tek 1312. Është e vlefshme për regjistrime deri në 31 maj 2014.
në 800 familje për të mësuar gjuhën shqipe. Sikur të jetë vërtet kjo, unë do isha shumë i lumtur. Ben Blushi ishte një 2 muaj ministër. Ati i ra në dorë dhe mendoj se kjo metod mund të ndahej në 4 kopje, në 4 tekste, të cilat do kishin abetaren e përshpejtuar, një orit gjuhësore, histori, geografi. Unë do thosha 5, do të kishin dhe disa pjesë letrare që janë të përshtatshme për fëmijët. Por Ben Blushi nuk ndonjë ministër dhe më vonë ka qenë një inspektor për emigracionin në Ministrinë e Arsimit, 2010-ën besoj, 2011-ën, i cili më kaftuar dhe mua për të konsultuar dhe më këshilloi të hartoja një abetare si pas programit që edhe kishte, sa po kishte dalë atere. Por, afarësisht sa jafti isha unë të bëja abetare nëse jo, nuk më garantoj asë një mundësi financiare se si do të mërë të jetë kjo abetare. Më premtoj vetëm që, ose jo, ose mos të më premtoj, po më këshiloj që ta bëja, ta qoja në Ministrinë e Arsimit, të mërë të aprovimin si tekst, dhe pëstaj unë të merresha me shpërndarjen, me shqitjen, gjë që në kushtet tona nuk bëhet. Unë e falenderova shumë atë për kjo, ky ka qenë fati i këtij libri. Më ka dhënë kënaqësirë, por më ka vënë edhe para dilemës që si do jetë zgjidhja më e mirë e ardhshme, se nuk është kjo zgjidhja më e mirë. Vit pas viti, me punën dhe përpjekjet e tyre, mësuesit e gjuhës shqipe në Greqi janë afirmuar dhe pranuar edhe nga shoqëria vendase dhe autoritetet lokale. Sigurisht, ky pranim nuk ka qenë tërësor, por ka ndodhur veç aty ku shoqëria dhe autoritetet kanë qenë të hapur dhe pa barriera para gjykimesh. Do të jemi të ndërgjeshëm që jo të gjithë janë të hapur ndaj një veprimtarie të tillë, siç është edhe mësimdhënia e gjuhës shqipe tek fëmijët. Megjithatë, nuk mund ta mohojmë edhe nga ana tjetër që kemi patur edhe përkrahjen e shoqërisë greke dhe të organeve të pushtetit lokal deri në atë pikë sa ne jemi ndjerë të integruar tërësisht në shoqërinë greke. Edhe mjë disi ku po bëjmë një të intervist i përket bashkisë së Korintit, apo është biblioteka komunale Korintit? Ne sot e gjendemi në ambientet e bibliotekës së bashkisë së Korintit, dhe me këtë rast do të desha e t'i falenderoja për bashkëpunimin e shkëlqyer që kemi patur me diskursit të mësimit plotësues të gjuhës shqipe këtu në Korint dhe bibliotekës. Kemi ka patur në aktivitete të ndryshme midis me fëmijët, qoftë grek dhe qoftë shqiptar, që janë organizuar gjatë pushimeve të verës, si të njohim fëmijët, të njohim gjitonin ton e të tjera, qoftë programe të ndryshme që janë për të në ndihmë të komunitetit shqiptar këtu. Këtu mund të përmendja edhe globin e ri që është hapur për press display, që u vjen ndim në përmjet shtypit shqiptar, u vjen ndim emigrantve shqiptar këtu në Korint, të njifen me shtypin shqiptar këtu në bibliotekën e Korint. Dhe doja të shtoja, në raftet e kësaj biblioteke, është dhe rafti i librave në Shqip. Është bërë një dhurat nga kursi mësimit plotësues gjuhës shqipe, nga libra që kanë kemi patur vetë në mësuesët, na kanë dhuruar shkrimtar dhe publicistë të ndryshëm, i kanë dhuruar kursit tonë, dhe nga libra që kanë sjellë vetë fëmijët janë dhuruar bibliotekës dhe kemi raftin e librave të shqipe këtu në bibliotekën e Korintit. Pistebu me sa biblioteki, ότι η παιδεία και ο πολιτισμός είναι αυτό που ναι, μπεσόιμ σε αρσίμι δε κουλτούρα στα ίδιο και στρώνια ούντερ μια πόβουδε δε κρουεσίς φαμίδε και εκάν νεβόικ τα κοντάκτ με τη λίγη και καπαρτζέν φομπίρα μύτε δε ατάτε λιτόινε τα δεπρόιν τα γίσα μπάσχου με τα βέν. Kur një institucion si biblioteka përqafon fëmijët që vijnë nga një vend tjetër, automatikisht këta fëmijë nuk ndihen më të ndrojtur, nuk ndihen më të huaj. Flasin lirshëm gjuhën e tyre antare, shfrytëzojnë bibliotekën, marrin libra në gjuhën shqipe pse kemi edhe libra shqiptar. Pra, këta fëmijë funksionojnë në mënyrë të natyrshme, pa ekzistuar asnjë dallim ndërmjet tyre dhe vendit pritës, si dhe shërbimeve që ofron ky vend.
και λειτουργούν φυσιολογικά σαν να μην υπάρχει κανένα εμπόδιο ανάμεσα σε αυτά και στη χώρα και στις υπηρεσίες που τους προσφέρονται. Προεδρεύει τα αυτοριτέτε λοκάλε καπάτρου ράστε και οι αντέσουρ με ραγγίνε αγκρισίδε γκα άνα και άρχευε εξτρεμίστε. Με καβάλα, οργανιστά τα βέντα σε επαρτής αγκίμι η άρτ, ζηλώει προτέστα κούντερ χάπιε σε νικούρστη τα γιους σίπε, τα μπωσχέτουν γκα μπασχία και κιουτέτητ, δερσαν τα ευέτ κρουετάρι τα μπασχής, ουλές σου ανακούζα μια φτεράντα. Ήστε Μάρς η βίτη 2013. Σήμερα είναι μια πολύ χαρούμενη μέρα για μας εδώ στη Καβάλα. Σότ është një ditë shumë e gëzuar për ne në Καβάλα, sepse tregon që ekziston kultura, ekziston një përpjekje për integrimin e emigrantëve, të cilët u nisën nga vendi i tyre për të gjetur një fat më të mirë në Abdeon ton. Uroj mirë se ardhen bashkëqytetarëve tanë të rinj, të vegjël e të mëdhenj dhe u ofrojnë mundësinë që të zhvillohen si qytetar aktiv, që të ndjehen krenar edhe për origjinën e tyre. Për ruam funksionimin e një kursi për mësimin e gjuhës shqipe, diçka që është shumë e rëndësishme me qëllim që nesër, kur do të jenë qytetar grek, këta fëmijë të jenë të integruar në një mjedis multikulturor. Avriani, Ellenes politës na ime endagmeni se na poli kalo polipolitizmiko perivallon. Një përshëndetje e veçantë për kryetarin e Bashkisë Kavallës, mikun tim, zotin Simicis, i cili me ndihmën e tij bëri të mundur realizimin e këtij evenimenti kaq të rëndësishëm arsimor. Çka flet për marrëdhëniet e shkëlqyera ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë, të miqësisë, të bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve tona. Një përshëndetje e veçantë shkon dhe për shoqatën e shqiptarëve të Kavallës, por sidomos për mësuesit, të cilët ju përgjigjen ftesës për të dhënë mësim në mënyrë vullnetare. Sigurisht, mbështetja nga ana e autoriteteve greke të pushtetit lokal është e nevojshme, por po aq e nevojshme, madje e domosdoshme, është mbështetja e vetë komunitetit shqiptar në përpjekjet për mësimin e gjuhës shqipe në Greqi. Para se të kërkojmë mbështetjen dhe përkrahje nga bashkitë apo nga pushteti lokal, unë do të thoshe që duhet të kërkojmë nga vetja. Sa të predispozuar jemi ne vetë për të mësuar gjuhën shqipe. Sa kanë dëshirë vetë prindrit apo gjithë komunitetit që fëmijët e tyre të mësojnë gjuhën shqipe. Dhe më pas të kërkojmë mbështetjen apo ndihmën e organeve të pushtetit lokal. Do të thoshe që në pothuajse në të gjithë Greqinë, mësuesit vullnetar kanë ofruar ndihmën e tyre për të dhënë mësimin falas për gjuhën shqipe. Por jo kudo është kanë patur mbështetjen e duhur. Unë do të përmendja këtu për shembull në ishujt Tino dhe Sirës, mësuesja ka gjetur mbështetje vetëm nga prindrit dhe me ndihmesën e prindërve është bërë mundur sigurimi i ambienteve për mësimin e gjuhës shqipe. E njëjta gjë mund të bëj shumë mirë edhe në vende të tjera si në Athinë apo shumë qytete të tjera të Greqisë që për fat të keq nuk funksionojnë kurset e mësimit plotësues të gjuhës shqipe. Megjithëse shumë të rralla janë impresionuese iniciativat e vetë komunitetit për të stimuluar dhe mbështetur mësimin e gjuhës shqipe për fëmijët e emigrantëve në Greqi. Fatos Prizreni ndodhet prej më shumë se dy dekada në Mërgim. Para disa vitesh pësoi një aksident dhe tashmë është invalid. Dikur mori një shumë të vogël nga don shpërblimi që i takonte dhe një pjesë vendosi ta përdor për krijimin e një kursi ku do të mësonin shqip fëmijët e lagjes Iliupolit të Athinës ku ai banon. Por dëshira e tij e nisur që në vitin 2010 nuk ishte e mundur të realizohej. Nëse do të përkrahte nga Ministria e Arsimit të Shqipërisë, shkolla edhe sa tash godi, edhe sa të hapet. Fëmijët janë godi. Gjithë janë godi. E keni kërku këtë mbështetje nga çdo shqiptar? Unë kam kërku, në rrallë para kam kërku nga bashkia. Bashkia është godi. Bashkia këtu? I Luprit. Është shumë a godi, po t'i dhe një okej ministria, se këshu i kërkojnë, ata janë godi. Këtë është si të përqenëse, ma me mene, të shka që ti është i lishë, e lishë me kjo shkohë. Drejt, edhe këtë e kam sjaru. Unë jam vetëm si organizator,
i hapje shkollë shqipe. Kurse mbështetjen do e kisha nga shoqata e arsimtarëve që do të mjepshin mësues profesional, mësues që është i aftë edhe janë nga shoqata. Njëkohësisht nga shoqata gjeta mbështetjen edhe nga edhe për librat. Pa marrë se ishin do kërkoja vetë ti bleshe gjitha shpenzimet, libra, çanta, gjitha, por kisha një dhuran nga shoqata edhe librat abetaret. Shkolla nuk funksionoi, nuk ma mori përsipër ambasada e para punës. Sa do duhet të erdhë përsipër ambasada? Ambasada u dote që me pas kontakt me kryetarin e bashkisë e para, e dyta Ministria e Arsimit e Tiranës është shumë i diferente. Shumë indiferente. I 23 vjetë që jena këtu, unë bile habitem, ata 2-3 shkolla, 10 shkolla mund t'jen hapë gjithë Athinën, habitem si i kanë hapë, se jam të umarë, jam marë 3 vjetë në këtë punë. E i di si funksionojnë. Ekskluzivisht për telespektatorët e ABC News, dhurat 30 minuta për të gjitha telefonat celular dhe fix të Shqipëris dhe 100 minuta për të gjithë telefonat celular dhe fix të Greqis. Çdo muaj, për 6 muaj. Oferta vlen me kusht një rimbushje çdo muaj. Blini tani një paket lidhje Frog dhe dërgo pa tarif SMS 30 tek 13-12. Është e vlefshme për regjistrimet deri në 31 maj 2014. Ekskluzivisht për telespektatorët e ABC News, dhurat 30 minuta për të gjitha telefonat celular dhe fix të Shqipëris dhe 100 minuta për të gjithë telefonat celular dhe fix të Greqis. Çdo muaj, për 6 muaj. Oferta vlen me kusht një rimbushje çdo muaj. Blini tani një paket lidhje Frog dhe dërgo pa tarif SMS 30 tek 13-12. Është e vlefshme për regjistrimet deri në 31 maj 2014. Mësuesit shqiptar në Greqi meritojnë çdo epitet përgëzues dhe nderimin e gjithë komunitetit për punën vetmohuese që kanë bërë mbi baza krejtësisht vullnetare. Duket se ata e kanë kaluar tashmë stadin e provës dhe mësimi i gjuhës shqipe në Greqi duhet bërë mbi baza më profesionale dhe në mënyrë më të organizuar. Mirpo që të ndodhi kjo, nevojitet mbështetja sa nga ana e autoriteteve greke, por sidomos nga ana e shtetit shqiptar. Një mbështetje e cila deri më tani ka munguar dhe vetëm në pak raste është konsumuar thjesht në mbështetje morale. Çështja çalon nga në shumë raste kur kemi patur takime me organet e pushtetit lokal këtu në Greqi, na kanë drejtuar për në Ministrinë e Arsimit. Që ne duhet të dhe kur kemi shkuar në Ministrinë e Arsimit, atëherë ajo na ka kërkuar homologun e saj Ministrinë e Arsimit të Shqipërisë. Pra, këtu dhe çalon në gjithë puna, gjithë përpjekjet tona, në qoftë se do të ishte duaj, të ishte bërë marrëveshja midis të dy qeverive, dy ministrive, dy qeverive, dhe qoftë edhe Ministrisë së Punëve të Jashtme të Shqipërisë dhe Ministrisë së Punëve të Jashtme të Greqisë, për bashkëpunim dhe për lejimin e mësimit të gjuhës shqipe këtu në Greqi, atëherë sot nuk do të flisnim për një gjendje kaq të për një nivel kaq të ulët të mësimdhënies së gjuhës shqipe në Greqi. Ne numërojmë sot në kujdesin e lidhjes rreth 14 kurse të mësimit plotësues të gjuhës shqipe,
me 736 fëmijë dhe 35 mësues aktiv. Kjo është një numër shumë i vogël në krahasim me numrin e fëmijëve të emigrantëve shqiptarë që ndodhen këtu në Greqi. Faktikisht, po të shifesh nga ana politike, do ishte më mirë të krijohesh një marrëveshje mes të dy shteteve dhe mësimi gjuhës shqipe, gjuhës amtare, të bësh në shkollë. Duke u bërë në shkolla sepse janë bërë eksperimente të tilla dhe ka patur sukses, mblidhen fëmijët shqiptar që janë në atë shkollë dhe në momentin që mbaron mësimi i greqisë të bën dhe një orë shqip. Kjo i do ishte zgjidhja më ideale mes dy shteteve. Pra, do të ishte shumë gjë e mirë nëse shteti nuk mundet për arsye të ndryshme subjektive me Ministrinë e Arsimit të Greqisë, nuk mundet të bie dakord që në shkollën greke të bëhet një gjë e tillë. Se kjo do ishte tamam idealje, atëhere një farë sponsorizimi apo pagese që të pagohet një ambient me klasa shumë ku të mblidheshim të gjithë pakën të Athinës dhe të bënim mësimin e gjuhës shqipe. Projekt marrëveshja për palën greke, duke shkelur dhe në shumë zyra të në Ministrisë së Arsimit të Greqisë ku janë personat përgjegjës, asnjëherë nuk e ka marrë seriozisht projekt marrëveshje. E ka si një mekanizëm mirëkuptimi kur janë ball për ball institucionet, por jo ta marrë seriozisht që ta aplikojnë për shkolla. Drejtorit ose shkollat nuk kanë dijeni fare për këtë projekt marrëveshje. Janë disa shkolla që jemi interesuar nuk e kanë fare të dijeni. Kurse ne shqiptarët, qofshim ministra, qofshim inspektor, ne shprehim dëshira, por nuk jemi serios të ndjekim deri në fund. Asnjë ministër nuk ka qenë serios për të ndjekur deri në fund këtë gjë. Asnjë inspektor brenda ministrive nuk ka qenë serios për të ndjekur deri në fund. Dhe kurse thunë emigracion, dhe nëse ka 2-3 persona serios që ndiqet e ndjekin, nuk kanë fuqinë të ta çojnë në aplikim. Institucionale, nuk mirë priten në shkollë, anashkalohen në institucionet e arsimit dhe mbeten vetëm me thirrjet patriotike që ta bëjmë këtë të mos u mbas gjua, kur sot mos flitet më për të humbur gjua në familjet që duan të flasin shqip, sepse media ka hyrë në çdo familje dhe gjua nuk humbet, humbet shkrimi, leximi, po jo gjua. Është nga vetë mund të them edhe një faktor tjetër, shteti shqiptar, që shteti shqiptar besoi në një kuadër, në një kuadër të emigracionit, duhet të jepte kontributin e tij që në Greqi apo dhe jo vetëm, kudo në emigracion të bëhen mësime të gjuhës shqipe, siç u nisë edhe së fundi në Universitetin e Aristotelio në Selanik, mësimet e gjuhës shqipe atje, në bashkëpunim me Universitetin e Tiranës. Kjo është një përpjekje e mirë. Janë studime të nivelit tjetër, janë studime të nivelit universitar. Po. Nuk ka mundësi, për shembull, ti nuk e mundson nga Athina, shkosh në katedrën e gjuhës shqipe në Selanik. Jo, normale, po ishte besoj një hap i parë në kuadrin e, domethënë, mësimit të gjuhës shqipe në emigracion. Besoj do ishte akoma më mirë nëse shteti shqiptar jepte akoma më shumë ose jepte shtys më tepër që këto të zhvillohen kudo në çdo qytet të Greqisë, edhe jo vetëm. E natyrisht, domethënë, ne bëjmë këtë punë, po të pagueshim, po të kishim mjetet, mos të sillishim vërdall për librat poshtëlart, me shkrimet, me emailat, me të gjitha, natyrisht që puna do kishte edhe më shumë efektivitet, mbase edhe ne do lodheshim më pak. Pra, meqense dolëm te ky problem, neve vërtet vlerësojmë me Ministrinë e Arsimit të Shqipërisë dhe të Kosovës për seminaret që bëjmë çdo verë, janë mjaft me vlerë, por kjo nuk mjafton. Neve bëjmë vetë me iniciativën tonë, me parat tona, si thonë, seminare brenda Greqisë, dhe asnjëherë nuk na ka ardhur asnjë përfaqësues i Ministrisë së Shqipërisë. Kjo në fakt asnjë email, asnjë urim, asnjë përshëndetje, dhe kjo bën përshtypje shumë. Dhe të them, njërën që pyet as i vjet një përfaqësues i Ministrisë së Arsimit, kur i thash, po si s'na erdhët një herë në seminar, po dhe ju sa i bëni të dieleve. Dhe thash me vete, do bëhet Shqipëria me përfaqësues të tillë në Ministrinë e Arsimit që përton një të dielet i mungoj shtëpisë së saj. Ajo kurdo herë që të vi, të dielet të hënë të martë, do marrë dietat. Kurse neve e bëjmë seminaren dhe vinë mësuesit nga Selanik dhe të vinë të jenë prezent këto. Do me janë ca absurditeti që unë nuk arri t'i kuptoj.
Po, nga ana tjetër mendoj që ka dhe një tjetër problem. Jo se ma ka thënë mësuesit, të përkundrazi mësuesit, të gjithë janë shprehur që ata në mënyrë vullnetare do të vazhdojnë me këtë vetmohim, do të vazhdojnë të japin mësim. Mirë po, një disiplinim më i mirë, qoftë edhe një angazhim minimal financiar i Ministrisë Arsimit, një pagesë minimale për këta mësues, ose të njohi ato vite që ata kanë bërë vullnetarisht mësimin e gjuhës shqipe, t'ja u njohi si vite pune prefekt pensioni në Shqipëri. Kjo nuk do t'i shërbente më shumë, edhe më shumë disiplinimit të mësimit. Është një përveç programeve. Është një çështje e shumë folur kjo, e shumë kërkuar, duke shpletuar ca letra që kemi dërguar presidencës e tjera ka një të pak nga 2008-a, është formuluar pikrisht kështu siç e thonë juve, por shikohet me frikë sikur është në një shpenzim shumë i madh. Kam bërë llogari dhe ja paraqit, ja dëguam dhe ministres kohët e fundit, që janë 530.000 euro në vit që duhen për të gjitha këto që pyetët juve. Për orët e mësimit gjëbën mësuesit, për siguracionin e tyre. Sepse mendoni që mësuesit bëjnë 2 orë mësimin në javë. Këto janë 100 orë në vit. Sikur me 20 euro të jenë 2000 euro janë. Nuk janë siguracioni do jetë ja 1000 euro. Do me në 3000 euro për mësus, 100 mësus, 300.000, 500.000 thash. Do me thënë nuk është një kosto, asë që i rëndon shtetit shqiptar. Dhe kjo do të kryon të dhe mundësin që jeti mësues të bëj jo një orë një javë, edhe një grup një javë, po të bëj 5 grupe një javë. Dhe aji mund tjetë kjo t'i punësuar. Dhe atëre nuk do jenë më 1000 mësues, do jenë 200. Dhe mundësia kualifikimit, dhe mundësia kontrolit, dhe mundësia përgjegjësimit programit do jetë shumë më e mirë. Por merret me frikë, duket sikur me që janë 100.000 fëmijë, do jenë kaq shumë mësues, kaq shumë se nuk pjestohet me 10 ose me 15 në krahasim me programin shqiptar. Ajo është e pjestuar me vetvetiu. 2 orë në javë janë, nuk janë 26 orë në javë. Si vjet, në buxhetin ton e kemi siguruar nëpërmjet anëtarëve të shoqatës, lidhjes së bashkëpunimit shqiptarëve, të cilët paguajnë regjistrimin dhe kuotat. Domethënë është diçka e mirë sepse të gjithë i paguajnë kuotat, domethënë nuk janë anëtarësohen dhe pastaj harrojnë dhe nuk kthehen më. Mendimin e prindërve, mendimin e mësuesve që janë vullnetare, vinë çdo të shtunë të dielë dhe japin mësim, dhe ndihmën e kryesisë që mundohet të jap gjitha kushtet e mundësishme për klasat, për mësimin të shpjet sa më i mbar. Pra gjithçka ne bëjmë me forcat tona, mundësit tona dhe aq sa dim në fund fundit. Mesoj se deri tani ja kemi jetë shumë mirë. Ai do të thoshë jam ne jemi të vetëdijshëm se shteti shqiptar ka shumë probleme. Probleme rekonstruktimi, ka shumë probleme të brendshme dhe ndoshta tani për tani nuk e ka mundin tek neve. Po besoj se në Shqipëri ka shumë kompani të fuqishme që mund të na ndihmonin. Ka shumë kompani të mëdha dhe shteti atë që mund të bënte mund të leksonte taksat këtyre kompanive që do ndihmonin një shkollë që është jashtë shtetit që mëson fëmijëve shqiptarë gjuhën. Nëse se kjo do të ishte diçka shumë më efektive për momentin ku jemi tani, sepse shteti shqiptar nuk është aq fuqishëm sa duhet të bëjë në pishte. Kjo është diçka edhe një ide ndryshe që mund të zbatohej. 6 mars 2014, Ministra Shqiptare e Arsimit Lindita Nikolli u takua në Athinë me homologun e vet grek Konstantinos Arvanitopoulos në vazhdim të shkëmbimit të vizitave nga shefat e arsimit të dy vendeve në 16 vitet e fundit. Posaçërisht do doja të vlerësoja bashkëpunimin frytëdhënës në fushën e arsimit dhe shkencës, që do të shënjoj një rritje të re cilësore, që do të shënjoj padyshim një hap të ri me sytë gjithmonë nga një qasje re, qasje integruese e Shqipërisë në Europë. Kishim rasin të diskutojmë për çështjet që kanë të bëjnë me arsimimin e minoritetit grek në Shqipëri, por edhe të shqiptarëve që jetojnë në Greqi. Hartuam një rrugë e mirë kuptimi dhe bashkëpunimi në dobi të dy popujve. Këto deklarata u bën në vigjilje të 7 marsit, e ditës së mësuesit, dhe këtë koincidencë mësuesit shqiptar në Greqi duan ta konsiderojnë si një augur të mirë se më në fund premtimet do të bëhen realitet dhe misionarët e gjuhës shqipe do të marrin mbështetjen që u takon dhe që u ka munguar dramatikisht në vite.
Ekskluzivisht për telespektatorët e ABC News, dhurat 30 minuta për të gjitha telefonat celular dhe fiks të Shqipërisë dhe 100 minuta për të gjithë telefonat celular dhe fiks të Greqisë. Çdo muaj, për 6 muaj. Oferta vlen me kusht një rimbushje çdo muaj. Blini tani një paketë lidhje Frog dhe dërgo pa tarif SMS 30 tek 13-12. Është e vlefshme për regjistrime deri në 31 maj 2014.